Janë kryesisht rropa e mbadhje të përdorura. Ka edhe teknik. Kësaj në tregun e së martëve këtu në Bresje të Fushë Kosovës, taze janë vetëm pemet e perimet, si edhe ndërtesa që po ngriten për ditë. Por kjo lagje ka diçka shumë të vjetër, simbolin e bashkëtesës mes qytetarëve të etnive të ndryshme. Pikërisht për këtë arsye, këtu mblidhen shitës të zonës, por dhe të vendeve të tjera. Po, mirë kalon mirë. Nuk kem probleme, nuk kem të lashe kur dy. Ka probleme, jaja. S'kem probleme as të lashe as kur dy. Këta tregtojnë madhrat e dorës së dytë të tretë, të tilla që i hynë në punë qytetarëve me të ardhura më të ulta. Andaj fitimi jo që nuk është i madh, por as i garantuar. Po në dalë që një 7 vjetë. Po shite s'ka dap, ka njerë s'ka, vare tysh. Keq nuk marë për shembull, vare ka njerë shet. Vare për i persona. Mes shitësve në treg, ka edhe pensionistë që dalin për të siguruar të ardhura shtesë, por edhe për të larguar monotoninë e ditës. Që shumë dalë penzime që të rrasë që është të përna. Po ka pa, ka njerë, po ka njerë, s'po ka. Në moshën që ka, këti shumë para i shkojnë edhe për barna. Unë kam penzinë të anë, kam. Mësë më konë që të sane jo, se kam barna të shtrajt e kam. 30 tërë gotë, 28 tërë, një vishë, një. Kjo diabetit, që ata po duhet me vlitë. Veç se qëtësinë shpirtërore ja ofron harmonia ndëretnike. Mirë. Jo, kur farë problemi s'kemi. E edhe për Faton Tahirin, shitja këpuceve është burimi kryesor i të ardhurave. Ani pse si qytet përballen me probleme të zakonshme e si tregtar me shitje jo të kënaqshme, fryma miqësore në treg bën që të tejkalohen të gjitha vështirësitë jetësore. Vesh këpucën, shaz vesh çto patike. Jo, është të më vinë. Në regull, mirë. Jem banor në lagjën 29 Fushë Kosovë, ama kalojna mirë. A jenë që ponaj të lashe? Jo, s'kem të lashe. E që një mirë? Mirë, që e krejtë. E njëjta frymë bashkëtese po bartet edhe përtej tregut në institucionet e Fushë Kosovës. Komunitetet po zënë gjithnjë më shumë vend në institucionet lokale, sipas kryetarit për komunitete Gëzim Gara, tashmë ka rritje të përfshirjes së tyre në administratë dhe në shërbimet publike. Kem punsuar edhe në komunë prej komunitetit, që si këna pas ma parë. Komuniteti kem kuadru tash, kem djem vajzat shkollume, tash presmi prap edhe do punësime në vazhdim si kryetari është në përkraje të komunitetit, kem në ambulancën, kem një infermiere për herë parë që e kena punësu, edhe në komunë, kështu që me kohën jem drejt për drejt me projektet mira të maja që vinë të komuniteti, po presmi. Fushë Kosova, qyteza që për shkak të afërsisë me Prishtinën në 2 dekadat e fundit është ndërruar në kantier ndërtimi e mbi popullimi nga të gjitha pjesët e Kosovës, e ruan edhe më tej natyren e vet shumë etnike. Uglari është një lagje ku popullata serbe është në numër të konsiderueshëm. Ivan Bojku, që i takon këtij komuniteti, ka 3 dekada që punon me shqiptarët. 30 godina sam radio s Albancima. Nikad nisam imao nikakav problem. Radili smo, živjeli smo, problemi svugdje ima, nema samo kod nas. Šta su problemi? Problemi su životna pitanja. Zdravstvo, lekovi, putovanja, da se ide slobodno. Ky e ka një moto në raportet me njerëzit. Živimo kao sav normalan svet. Vi znate dobro da postoje dobri i loši ljudi. Za mene tako postoji i tako... Uglari është fshati që ndan Fushë Kosovën me Graçanicën, një komunë tjetër shumë etnike në zemër të Kosovës. Fshati Shushic paraqet një shembull në miniaturë të kësaj bashkëtese. Në hyrjet e tij është një market i vogël që është kthyer një pikë takim për banorët e komuniteteve të ndryshme. Në raftet e tij gjejnë furnizimet e përditshme banorët serb dhe shqiptar të këtij fshati, por përtej bukës, ushqimeve apo gjërave elementare, ky vend bart edhe një histori më të madhe, atë të kontakteve të përditshme mes njerëzve. Pikërisht aty mes blerësve të zakonshme dhe bisedave të shkurtra, shihet një pjesë realitetit të Shushicës, një fshat ku fqinjësia shpesh është më e fortë se dallimet. Ovo selo se pamti, što do sada nije bilo nikakvog ekscesa, da se najbolje živelo, da su Srbi i Albanci nisi pitalo ko je šta, nego su jedan drugome pomagali. I živjeli smo, i dan danas živimo dobro ovdje. Moj otac je rođen ovdje i ja sam rođen ovdje.
I tako da ima 100 godina što živimo mi ovdje, više 100 godina. Mi smo došli nekad od Štrpca, od Brezovica dozgo, smo se doselili ovdje. Ky mburret me fqinjesinë e mirë dhe gjatë luftës. Ani se e pranon se shqiptarët e pësuan keq. I za vreme rata smo mi ovdje mnogo dobro prošli. Nijedna kuća nije upaljena. Nismo davali mi, isterala ih vojska Albanci, mi to znamo. I žalili smo slučaj, ali nismo mogli da im pomognemo. Nisu nam dali da im pomognemo. Për të, kjo nuk është vetëm kujtesës së kaluarës. Është edhe realiteti i përditshëm i njerëzve që janë dhe takohen, punojnë dhe bashkëjetojnë në të njëjtën hapësirë. Do sad nam bio Albanac ovdje, Gafur dolazi ovdje, bivši policajac i ovdje do sad bio pio jedno pivo, penzioner kao ja isto. I ođe Arbendi svaki dan tu. A inače, evo prodavnica jedina u selo koja radi, tu dolaze i Albanci, mlada deca i kupuju sve. Në këtë fshat, ku shumë banor janë larguar me kalimin e viteve, marrëdhëniet mes atyre që kanë mbetur vazhdojnë të mbahen përmes gjërave të vogla. Një përshëndetje, një punë e përbashkët apo një furnizim në marketin e vetëm të fshatit. Mirë, përgjithësi mirë. Për komunikimin që ka vazhduar ndër vite mes fqinjeve që janë të komuniteteve të ndryshme, e thot edhe nënkryetari i fshatit jeton Krasniqe. Mua personalisht, për shkak se zotëroj dhe gjuhën sërbë mirë, më thrasin shtu kur ka nevojë, me shku Prishtinë ose dikun. Bile bash dje kesh me një sërbë, me një kamarjerë, kesh e pat një ankesë dishka ndaj do pëlesve e qumë. Krahas këtyre kontakteve mes banorëve, në Graçanic janë zhvilluar edhe iniciativa institucionale që synojnë afrimin e komuniteteve të ndryshme. Në këtë komunë jetojnë serb, rom, mashkali dhe shqiptar, nga radhët e të cilëve është nënkryetari Leutri Majeti. Ky thotë se në vitet e fundit është vërejtur përmirësim në bashkëpunimin mes komuniteteve. Jetojnë komunitetet të ndryshme duke filluar nga shqiptarët, serbët, romët, ashkalinët, konsideroj që viteve të fundit sidomos këtyre 10 viteve të fundit apo 15 viteve të fundit bashkëjetesave që është përmirësu dhe kjo vërehet edhe kur jemi edhe në institucion, por edhe jashtë institucionit brenda në qytetin apo në qendrën e komunës së Graçanicës. Pra kur është interesi i përgjithshëm në pyetje, bëhen bashkë për të mirën e komunitetit në këtë rast apo të atij vendbanimi. Pastaj kemi njëri për restoranteve këtu ku punojnë serb dhe shqiptar bashkë, ka dhe ram, dhe kjo është një storje suksesi për neve si banor të kësaj komune. Të rinj nga komunitetet e ndryshme në Graçanic po shihen si një urë e re bashkëpunimi. Përmes aktiviteteve të përbashkëta, ata kanë krijuar mundësi për të njohur më shumë me njëri tjetrin dhe për të kapërcyer barrierat që mund t'i ndajnë. Kemi pas edhe iniciativa ku i kemi dërguar të rinj shqiptar, serb dhe rom në kampingje të ndryshme, edhe kanë kalu shumë mirë, socializu kështu me zvete, kanë bisedu pra të rinj për të ardhmen, për të komunës, po dhe në përgjithësi të shtetit të Kosovës. Po i përmend 3 raste që kanë ndodhur në vitin, kë organizim kanë ndodhur në vitin dikun 2023-2024, vetë isha edhe unë prezent i vizitova të rinjt në Prevall kanë qenë, janë organizuar kampingje 2 herë atje, nga 2 net, nëse s'ga bëhet 3 ditë, pastaj edhe ka qenë edhe një organizim përmes hikingut. Të rinjt e kanë mirëpritur këtë, kanë bashkëpunuar sot njën me vetin, ndonë se barrierë ka qenë ndoshta gjuha, mirë po prap me gjuhën angleze apo disi janë morë vesh dhe kanë kaluar momente të mira. Graçanica, sipas regjistrimit të fundit të popullsisë, ka mbi 18.000 banor, gati 2 fish në rreth 10.000 që kishte në vitin 2021. Sikur edhe Fushë Kosova, të cilës si është dyfishuar pothuajse popullsia nga 34.800 në 64.000. Kësaj, këto 2 komuna kanë shënuar rritjen më të madhe të numrit të banorëve midis 2 regjistrimeve.